2889 maturantë janë ulur ditën e sotme në bankat e shkollave në qytetin e Durrësit për të dhënë provimin e anglishtes. Ky është provimi i parë i detyrueshëm i cili më pas do të pasohet nga provime të tjera të lëndëve të rëndësishme, si letërsia dhe matematika. Edhe pse nga provimi i lëndës së anglishtes nuk do të llogariten pikët që do të marrin nga rezultatet përfundimtare, sërish ethet dhe emocionet tek ta nxënës ekzistojnë. Sot keni provimin e parë të maturës, ajo është provimi i lëndës së anglishte. Si ndjeheni? A jeni përgatitur për këtë lëndë? Po, jemi përgatitur, jemi pak të emocionuar sepse është provimi i parë që bëjmë, maturant. Jemi përgatitur. Si mendoni që do dilni? Shpresojmë dalim mirë. Keni emocione? Pak, po. Pak. Jeni përgatitur për këtë provim? Po, natyrisht, si nga zysha e lëndës, jemi përgatitur si emocionalisht edhe nga ana gjysore, nga çdo anë, dhe jemi, provimi është më së i mirë pritur, pasi jemi shumë përgatitur. Po, them që jemi përgatitur mjaftueshëm. Kemi gjithë jetën që mësojmë anglisht. Shpresojmë që më të mirën. Pak me emocione, por shpresojmë ta kalojmë. Jeni përgatitur për këtë provim? Sigurisht që po. Si mendoni që do vini? Shpresoj mirë. Shpresoj të dalim sa më mirë. Nuk është se kemi shumë emocione, po se kemi punuar me anglishtën ose me gjuhën bazë dhe niveli është pothuajse i thjeshtë, kështu që. Si mendoni që do vini provimin? Nuk e di, pritshmëritë janë të mëdha, po janë edhe emocionet që ndoshta ndikojnë pak a shumë. Kam shumë emocione edhe pse nuk do llogaritet tek pikët, gjithsesi është frikë se është provim. Jemi përgatitur për provim? Po po, jemi përgatitur normale. Besoj se dalim mirë, duke mësuar gjithë vitit, normale që dalim mirë. Jemi emocionuar, sepse është provimi i parë, është një test për ne, dhe me thënë të kuptojmë se si funksionojnë këto provime. Pavarësisht se nuk do llogaritet e pikët, emocioni kemi, dhe me thënë. Si mendoni, çfarë rezultate do të arrijë këto provime? Ne jemi përgatitur për rezultate maksimale, sepse ky është qëllimi jonë. Stafi i cili do të mbikëqyrë jo vetëm provimin e anglishtes, por edhe të tjera që do të pasojnë më pas, nuk i përket shkollës ku punon, dhe kjo është vendosur për të shmangur kontaktin mësues-nxënës nga njohjet që ata kanë mes njëri tjetrit.